Erëra të fortë avionin të frynin sot në Stamboll duke shkaktuar mbylljen e gushticës së Bosforit. Katër njerëz kanë humbur jetën dhe të tjerë janë plagosur dje në Stamboll prej erërave që shkulën çati shtëpish dhe rrëzuan pemë në qytet. Një anije u përmbys në portin e Stambollit, siç shihet në pamje. Në qytetin e Katalca, kulla e orës u rrëzua prej stuhis, ndërsa disa avion nuk arritën të uleshin aeroporte. Barka peshkimi ishin përmbysur në pendnik, ndërsa një punëtor i portit humbi jetën nga objektet e rrëzuara prej erës.